Zotë i Osmani, si e gjithet auditorin e përgjithshëm të Kosovës? Po kjo është një zyre e themeluar ka tashme disa vite, dhëtë ka pasur investime që janë bërë dhe për kapitalin njerëzor, po dhe për infrastrukturën ligjore, nga një auditor ndërkombëtar që ka punuar dere tash se vone, së bashku me stafin, është relativisht një zyre konsoliduar, e cila sigurisht që ka nevojë për rritjet më të tjeshme, edhe të kuadrit të atë kapaciteteve, po edhe të aranjimeve të reja që duhet bënë karshi me situatat e reja dhe me nevojat e reja që lindin. Aktualisht, cili do t'jetë angazhimi juaj si auditori për qështë? Po në rënd parë, do të muam të akon që të kryit të obligimin që më ka dhënë kuvendi me rasin e zgjedhjes pas nominimin nga presidentja, dhe që është një obligim kushtetues, po edhe ligjor, dhe që ka të bëjë me funksionet e auditorit për qështë shumë si që është edhe në qdo vend tjetër. Lidhur me këtë, do të ka një numër të stafe që do të mbështet aktivitetin tim, dhe unë po besoj që edhe këtë vit po edhe vitet e ardhshme gjatë gjithë mandatit ne do të kemi mundësi që të kryejmë punë të mira këtu. Megjithatë, auditori i përgjithshëm ka mikëqyrë punën e institucioneve të Kosovës, ka bërë shumë auditime, shumë vërejtje, shumë sugjerime, megjithatë, ka pasur pak dënimi dhe si duket gjitha ato angazhime kanë shkuar në heshtje dhe pak nga ata që kanë kryer punë jetëshme janë gjykuar. Cili do tjetë bashkëpunimi juaj me institucionet tjera në Kosovës që vërtet pas auditimit, pas gjetjeve, shkeljeve në institucionet Kosovës të ketë dhe veprime konkrete? Tani unë vazhdimisht nënvizoj faktin që se cilë do të kry punën e vetë. Thotë zyra auditorit për gjithë shumë nuk është e pajisur me infrastrukturë ligjore dhe me mandat që të bëjë edhe veprime sankcionuese ndaj organizatave të cilat nuk implementojnë të gjetrat dhe rekomandime që ndodhin nga stafi ynë. Sigurisht që kjo mbetet në dorën e institucioneve tjera respektive që kanë këtë mandat. Ne do të vazhdojmë të që gjithat gjetrat tona të bëjmë transparente, plotësisht transparente, 100%, dhe do të vazhdojmë që këto të i vëmë në dispozicion qoftë të subjektiv të auditura, qoftë të organeve tjera të drejtësisë. Tani, thotë, ndima jonë, aty ku nuk ndodhë që të rekomandimet të implementohen, unë besoj që do të kemi një bashkëpunim më të madh, do të ndërtojmë një partneritet më të fuqishëm. Me këtë? Me në rënd parë me subjektet e audituara, mënyrë që të ndihmojmë ato sa herë që ka nevojë që rekomandimet të implementohen për çdo sherim të nevojshëm, për çdo ndihmë të nevojshme, dhe po ashtu do që të ndihmojmë të gjitha organet të cilat janë ose kanë rol ligjor që të sigurojnë mbarvajtjen, të respektojnë kontrollin edhe ekonomik edhe financiar, që të kryejnë punën e vetë dhe ne do të jemi në dispozicion të tyre, ashtu siç do të provojmë që të kryejmë atë mandatin tonë primar. Në keni informacione për punën e drejtashme, e cilat janë të arritur dhe të drejtashme të auditorit për gjithshëm që keni marrë një detyrë të ri dhe me siguri ju keni marrë edhe informacione se çka është punuar, çka s'është punuar dhe çka është dashur të punohet dhe nuk është bërë që do ta bëni ju me që drejtashtë ka vëllëshëm një ndërkombëtar. Tani unë besoj që nuk është thelbi çështë që unë do të gjej se çka është bërë dhe çka nuk është bërë. Unë kam provuar që të bëj një analizë kapaciteteve aktuale që ekzistojnë në zyrën e auditorit, që të bëjnë krahasim me mandatin të cilën ne kemi, që të shohen dekun e nevojave për të realizuar dhe më mirë këtë mandat që e ka marrë nga kuvendi, dhe momentalisht do të jemi në pjesën analizave, siç po kryjmë paralelisht me këtë edhe obligimin ligjor, do të jemi në fazën intenzive të auditimit për vitin fiskal 2015, sipas kalendarit. Ne duhet që raportet finale të bëjmë deri në fund të muajit qershor dhe më njëherë pas kësaj do të futemi në konferencën vjetore të auditorit në mënyrë që të nxjerrim planin strategjik për 3 vitet të ardhshme dhe besoj që në planin strategjik për 3 vitet të ardhshme ne do të zgjerojmë të gjitha subjektet auditura, do të zgjerojmë edhe llojet e auditimit dhe do të përfshijmë në mënyrë më substanciale dhe më organike edhe raportet që nxjerrim në kuptim jo vetëm të përputhshmërisë të pasqyrave financiare, po edhe raportet e performancës së organizatave buxhetore. Konkretisht, deri më tash, sa auditime keni bërë? Jo, por në përgjithësi,
prej e keni marë mandatin auditori përgjithshëm në për komunat, sidomos në për institucionet financiare ku ato më të imi janë më problematike se përket gjetjeve të viteve të kaluara. Tani, thotë, ne kemi për obligim që të bëjmë auditimin vjetor të pasqyrave financiare dhe të përputhshmërisë ligjore dhe këtë e bëjmë, e kam bërë vërtet dhe e bëjmë edhe këtë vetë për gjitha komunat e Republikës Kosovës në nivelin lokal dhe për të gjitha institucionet e nivelit qendror të administratës shtetërore. Në nivelit qendror kemi diku rreth 55 auditime vjetore që bën dhe kemi rreth 38 auditime të cilat bën në nivelin lokal. Përveç kësaj bën auditime tjera në raste të caktuara të ndërmarrjeve publike, po edhe bën raportet e performancës. Mesatërisht i bie që ne do të jemi në gjendje të prodhojmë diku mbi 100 raporte vjetore të auditimit, e cila është një numër relativisht i madh, karshi kapaciteteve që i ka të kjo zyre dhe karshi, le të themi, shkallës së organizimit të përgjithshëm institucional që ka Kosova, po dhe niveli shoqëror dhe kulturor, nivelit ekonomik që ekziston Kosovë. Ne performancën tonë duhet pa, do të thotë, edhe nga faktorët e jashtëm, po edhe nga faktorët e mbrojtshëm, dhe synimi im është që të vazhdoj me këtë agjendë edhe këtë vit, dhe ne kemi mundësi që në fund të qershorit të nxjerrim rezultatet individuale të auditimeve, në shtator të nxjerrim rezultatin e përgjithshëm, të atë raportin e përgjithshëm në nivel të Kosovës, dhe të kemi mundësi pasaj që edhe me kuvendin, edhe me subjektet e auditurat të mund të fillojmë implementimin e tyre, po paralelisht me këto të bëjmë edhe planin vjetor për auditimin e pasqyra financiare për vitin 2016.